Kinemaja Nazi ndahet nga jeta aktorja e njohur. Është ndarë nga jeta një prej aktoreve më të mirë amerikane, Penny Marshall. Aktorja dhe regjizorja e njohur ka ndruar jetë të hënë në moshën 75 vjeçare. Tha sot në një deklarat publicisti saj. Mësohet se shkaku ka qenë një komplikacion i shkaktuar si pasojë diabetit me të cilin u përball për disa vite. Fama e saj kapi majat me rolin e saj si aktore në serialin Laverne and Shirley. Marshall është regjizor e filmave të suksesshëm si Big dhe shumë filma të tjerë. Familja jonë është zemërthyer pas vdekjes së Penny Marshall, ka thënë familja e saj në një deklaratë.